Të dashurmish, takohemi në pjesën e tretë dhe të fundit të Vila 24 për ditën e sotme. Në fakt, në këtë moment ne kemi zgjedhur të flasim për punën në grup, sepse duam apo s'duam, ne jemi të detyruar në një farë mënyrë të punojmë në ekip. E sigurisht, sot në botën e biznesit, por jo vetëm, puna në grup është një domosdoshmëri, sepse sjell ndoshta më shumë efektivitet, produktivitet, por ka edhe zëra kundër që kanë mendime të ndryshme nga kjo që ne do të flasim, sepse të punuarit në grup ndoshta nxjerr më pak në pah aftësitë e tyre individuale. Megjithatë ta shohim se si mendojnë të ftuarit tan, ndaj ju prezantoj më një herë me Dritan Lazi që është gazetar. Përshëndetje Dritan, faleminderit që erdhe në studio. Me zonjën Elida Motro Iliazi që është këshilluese biznesi, përshëndetje, faleminderit që erdhët. Jemi gjithashtu me Jonel Kristo që është menaxher projektesh, përshëndetje, mirë se erdhët në Vila 24. Me zonjën Sevin Arbana, presidente në Dobi të Gruas Shqiptare. Faleminderit që keni ardhur. Përpara se ne të nisim të diskutojmë dhe të japim argumentat pro dhe kundër, le të themi të punuarit në grup, në ekip, ne do të ndjekim një material të përgatitur nga gazetaria Vila 24 Elda Lamja për të kuptuar dhe një studim amerikan që tregon pikërisht se çfarë sjell dhe çfarë produktiviteti apo efikasiteti është të punuarit në grup. E ndjekim dhe rikthehemi për të folur. Qendra kërkimore amerikane në Virginia pas një studimi të bërë në vitin 2012 ka treguar se ata që punojnë në grup kanë reflektuar rënje të inteligjencës, sidomos sa u takon grave. Në studim u përfshin një grup personash me nivel mesatar inteligjence të cilët u vund të punojnë bashkë të pajisur me mjete të posaçme. Rezultate treguan se personat me inferioritet të lartë shfaqën në rezultate më të dobta, sidomos në anën e intelektit. Dhe tani më, edhe vetë studiuesit në fund pyetën, duke pranuar rivalitetin brenda një grupi pune, mos vallë po rrisim rrezikun e humbjes së njerëzve që vlejnë më shumë? Një tjetër studim më i hershëm se kaq thekson faktin se individi duhet të pranojë se sillet ndryshe kur është pjesë e një grupi. Megjithë inteligjencën apo kulturën si individ, është vedia kolektive e grupit që do të marrë përsipër, duke bërë që individi të veprojë dhe të sillet në një mënyrë krejt të ndryshme nga ajo që normalisht do të pritej prej tij si një individ i izoluar. Grupi vazhdon të shfaqë disa karakteristika të veçanta. Ai ka një ndjenjë të pushtetit. E brenda grupeve, veçanërisht atyre grupeve nga ku aktivitetet, mendimet dhe përkujdesja janë të ulëzuara nga organizatorët, antarët bëhen të bindur. Kjo ndarje në dy pjesë e sjelljes është shpjeguar dhe nga Erik Fromm, e cili thotë se narcisizmi i grupit është një rezultat i drejtë për drejtë, edhe në proporcion të drejtë, antarët e saj nuk kanë kënaqësi me jetën jashtë grupit. Liderët e grupeve shfaqen sepse ata mëshirojnë edhe shumë aspiratat kulturore dhe vlerat e grupit. Udhëheqësit janë relativisht më erudit se njerëzit e thjeshtë të grupit. Ata zakonisht janë më karizmatik, një intuit të lindur për çfarë pjesa tjetër e grupit dëshiron të dëgjojë dhe një shkathësi të madhe. Udhëheqësit e grupeve kanë paralele në çdo pjesë të shoqërisë së sotme, nga ubori i shkollës në grupet e mbështetësve të futbollit në ushtri. 7-10 profesionistë stresohen nga volumi pa përballueshëm i punës. E janë këto statistika që nuk gënjejnë? Nëse e kaloni ditën nën presion, në rrëmuj dhe më shumë detyra që vetëm shtyhen javë pas jave, atëherë keni një problem organizimi. Akoma më keq, nëse i vëreni këto probleme tek stafi juaj, atëherë mungesa e organizimit është pjesë e kulturës së kompanisë, edhe në këtë rast, kostoja e mungesës së produktivitetit është e lartë. Në mënyrë që puna në grup të jetë sa më produktive dhe e suksesshme, ju duhet të arrini të krijoni një balancë ku përfshihen një sër elementësh organizativ. Mirë, këtu diskutimi ka filluar për të shprehur zëra, e sigurisht që punëdhënësit tek ekipi të cilën do ta formoj për të realizuar objektivat e veta, sigurisht që një nga arsyet dhe një nga kriteret kryesore është aftësia për të punuar në grup. Megjithatë, ne do ta shpalosim, le të themi, tek ju që ju kemi ftuar. Nisim me Dritanin. Mendoj se ti, të paktën në botën e gazetarisë, puna në grup mund të luhatet ndoshta për të patur ato tiparet individuale të të qenit gazetar. Nuk është një tipar. Puna në grup duket një gjë shumë e këndshme. Por në fakt, e shtrirë në këtë ambientin tonë shqiptar, ku kultura e punës ka ende ose çalon ende. Puna në grup ka shumë defekte. Pse? Sepse ka akoma njerëz ose punojës dhe unë të cilët të fshien të këpuna në grup. Dhe fshien në rëmjet individet të cilët
vërtet ka një cilësi të mirë dhe një produktivitet shumë. Pra nuk dalin në parë letemi ato të para aftësitë individuale. Ka unë kam parë për shumë tentativa në institucione për ta bërë sa më të hapur zyrën, për ta kthyer në një zyrë më moderne, një zyrë me xhama ku ti mund të shikosh domosë se si punohet. Por nuk është kjo ajo që ajo që shikon forma të cila mund të shikoj produktivitetin në punë. Ka pa vetë pa këtë aspekt unë jam pak pesimist për këtë pjesë. Nëse do të flisnim për punën në grup, ju duke qenë se jeni dhe këshilluese biznesi dhe koordinatore nacionale për shumë çështje që lidhen dhe me shoqatën në dobi të grua, zonja Lida, ju keni patur raste konkrete ku vetë puna në grup, puna në ekip ka sjellë le të themi një produktivitet më të madh apo një efikasitet më të madh të punës që keni drejtuar, që keni totalisht, besoj totalisht e punën në grup, por si për çdo gjë tjetër, bëhet mirë, bëhet keq. Aty ku bëhet keq, çalojnë gjërat. Në atë që foli zotëria në përpara ka të bëjë me ndarjen e detyrave, nëse njerëzit nuk janë të qartë dhe nuk janë përgjegjës për diçka, automatikisht në fund ditës, ai që ka punuar më shumë, është ai që quhet i ngarkuar i gomari i grupit, ai bën gjithçka, të tjerët janë që fshihen. Ndërsa nëse janë mirë organizuar, me që më thatë një rast, jam shumë e kënaqur të gjithë rastin të falenderoj një grup punë të jashtëzakonshëm që bën një aktivitet tek shoqata për 8 marsin. Janë një grup punëtarë se cilët realisht kanë punuar në grup dhe kanë nxjerr për mua një nga aktivitetet që janë shumë të mira të vazhdës së shoqatës, por totalisht punëtar, që do të thotë në moment që ata janë të mirë organizuar, në moment që ata kanë motivin e qartë pse bëjnë diçka dhe dinë detyrën e tyre, është gjë e bëshme. Unë nuk mendoj se ka të bëjë me tek e tek nuk bëhen dot. Nuk besoj në një biznes për shembull që mund të bëj njëri ti bjerë goshën si tripat kojt. Puna në grup do të thotë kesh një vizion për bashkët, mënyra se si e bën. Pastaj ka të bëj me kush janë të themi aftësitë e tua, kush është talenti, kush është mënyra se ti qasja jote ndaj kryerjes së detyrës dhe kjo është pjesa që unë mendoj që ka të bëj shumë, sidomos në shoqërinë tonë dhe jam dakord me zotrin. Ka të bëj shumë. Në fakt kjo është pjesa ideale. Unë mendoj që ideali quhet në kohën që s'realizohet, unë jam duke dhënë një rast dhe do doja ju ftoj të vini të takoni këto të rinjt, mënyrën se si kanë punuar, realisht edhe se vim dhe unë kemi qenë jashtë dhe ato janë organizuar në grup dhe i kanë bërë gjithçka me shpirt, po dhe me shumë disiplinë pune, me etik pune. E qartë, mendoj, sa është një shoqëri bëhet fjalë për vullnetar apo jo? Por ndoshta nëse hedhim në një kontekst tjetër ku do të merret një pagë ose ku të luftohet për profesionalizëm, luftohet për motivimin e dy fishë, që ti mban vendin e punës automatikisht, në fund ditës duhet realizosh diçka për çaje aty. Por pjesa që unë besoj, them anën e vullnetarizmit për të thënë që është më e vështira dhe harin të bëhet jo me një organizatë një grup i mirë organizuar. E qartë, në fushën e biznesit në fakt është më akoma më e rëndësishme puna në ekip dhe si shpërshfaqet le të themi suksesi një menaxheri, aftësia e tij për të patur një ekip që e do punën në grup apo jo. Patjetër. Unë do thosha që puna në grup nuk është thjesht koncept. Puna në grup është një instrument që menaxheri i një kompanie ose menaxheri i një grupi e kanë në atë paketën e tij të instrumenteve. Ashtu siç një zdrukthtar ka çekiçin, ashtu dhe puna në grup është një vegël në dispozicion të menaxherit për të arritur objektivat qoftë strategjik, qoftë departamental. Në këtë kuptim, puna në grup merr një rëndësi shumë herë më të madhe. Do të thënë kur e shef punën në grup si një mundësi për të zgjidhur disa probleme në kompani, atëherë kjo më puna në grup nuk ekziston për të qenë puna në grup sepse është koncepti i bukur, por ekziston sepse ai të ndihmon të zgjidhësh probleme më mirë se çdo të zgjidhje po mos kishe punën në grup. Tani ka disa kritere dhe disa kushte të nevojshme që puna në grup duhet të funksionojë. E para është që duhet të ketë nevojë një herë për punën në grup. Pra duhet të ketë nevojë për grupimin e profesionistëve që të zgjidhin një problem të caktuar. Dhe kjo varion nga kompania në kompani ose nga organizata në organizatë. Për shembull, ka kompani si Apple që nuk mund të funksionojnë dot pa punën në grup sepse krijimi i një iPhone-i për shembull kërkon pjesëmarrjen e dizajnerit, kërkon pjesëmarrjen e inxhinierit, kërkon pjesëmarrjen e planifikuesit, ashtu siç kërkon dhe pjesëmarrjen e marketingut dhe shitësit. Tani imagjinojnë nëse Apple-i nuk do koordinonte gjithë këto burime në një ekip, nuk do kishim sot iPhone-in, nuk do kishim, duhet vizionari, duhet ai që bën punën, duhet ai që planifikon dhe kryesisht ai që e drejton grupin drejt qëllimit për bashkë. Pra janë dhe fushat e përcaktuara ku puna në grup ndihet më shumë në fakt. Tani folit për një mjedis tjetër pune ku ka dhe disa avantazhe për shkakun. Duhet një shef i mirë dhe një shef i drejtë që të organizojë një punë mirë në grup. Ndryshe çdo gjë bëhet kalon pjesë së dështimit. Pikërisht këtë do thosha që është kriteri i dytë. Në momentin që ti e ke identifikuar nevojën që puna në grup
duhet, atëherë duhet bërë drejtimi i punës grup i përshtatshëm. Se këtë zgjedh për shembull jemi ne pesë këtu, mund të jemi pjesëtarët më të mirë të një pune në grup, mund të jemi pjesëtarët më të gabuar të një pune në grup, nëse objektivi që na është vënë është po. Do të thonë ka një lloj kohezioni kolektiv kur ti ke punën në grup, që duhet jo vetëm ushqyer nga drejtuesi i punës grup, por duhet të jetë edhe pjesë e kulturës kompanisë. Do të thonë një kompani e cila është shumë solide, shumë e kufizuar në këtë fleksibilitetin e bashkëpunimit, nuk mund të funksionojë asnjëherë me punën grup. Ka kompani për shembull që e shohin punën grup si koncept interesant, por mundohen ta forcojnë në kulturën e tyre, por ama fryma i mungon. Vetë drejtuesi është që nuk e kanë gen në vet. Kur nuk punën e ke grup, aq më tepër kur vjen nga drejtuesi. Shqiptare. Shefët për shumë kanë një lloj praktike të tillë, domthonjë që nëse një person ka një ecuri të mirë në punë, gjithmonë i referohen atij. Dhe ka një pjesë tjetër opinioni për dikë. Pikërisht, ka një pjesë tjetër të grupit të shumë që gjithmonë rrin në ngjien e këtij personi tjetër dhe janë të ndaqur nga kjo këtë pjesë. Kjo bën punën grup pak defektoze. Defektoze. Zonja Selim, ju nga eksperjenca, duhet të keni eksperjenca konkrete, besoj, ku puna në grup sjell dobishmëri të mëdha. Jo, ne kemi filozofi, domethënë bazamenti i gjithë punës tonë, domethënë të qenit në sektorin civil, të qenit aktivistë, të qenit në grassroots, që themi ne, atje në burim ku burojnë problemet, baza është aktivizmi nëpërmjet grupit skuadrës. Do të thënë është një skuadër shumë e madhe e cila komplementon njëra tjetrën. Dhe natyrisht ka një grup menaxherial që e shikon si funksionon ky grup, sepse në momentin që për shembull un mund ta thjeshtoj shumë për teleshikuesit dhe për ne kemi një qendrën kryesore, siç kemi edhe programet e tjera. Në qendrën kryesore ne kemi një vend që vin gratë dhe denoncojnë dhunën, papunësinë, domethënë kemi agjencinë e punësimit dhe telefonin grua. Aty është një person që i merr këto informacione, i shkruan dhe i shpërndan. Kemi do shpërndahet ke psikologu, do shpërndahet ke punonjësja sociale, do shpërndahet ke departamenti i punësimit. Domethënë duhet patjetër të njohin historinë mirë, të dinë me ke kush aktor do ta rekomandojnë dhe do ta drejtojnë, siç kemi pasaj edhe grupet e organizatave të tjera që komplementojnë shërbimet tona. Ne absolutisht s'mund të bëjmë gjithçka, por ne bëjmë gjithçka kur një grua vjen atje ke ne, sepse nëse ajo kërkon asistencë juridike, ne e dërgojmë automatikisht ke qendra punësimi ligjore, e dërgojmë në shtres, e dërgojmë ke departamenti punësimit që mund të jetë shtet, biznes etj. Kështu që në këtë kontekst, nëse një punëmarrës nuk ka talentin e duhur për ta bërë këtë, ai automatikisht skualifikohet. Dhe ne përdorim një mekanizëm që e përdorin gjithë institucionet, që është job description, përshkrimi i punës. Për secilin individ, kur bën një kontratë pune, ti je i detyruar ti bësh këtë job description dhe në fund është dhe manuali i vlerësimit që bëhet për individin. Kemi edhe një vetë vlerësim, domethënë çdo punëmarrës bën vetë vlerësimin. Sipas një manuali që kemi ne të. Po nëse nuk ka një job description dhe kur absolutisht personalisht nuk duhet të ketë patjetër job description një i punësuar. Edhe vullnetarët ne po synojmë të gjithë vullnetarët tan kanë job description, sepse në fund fundit ato hyn në institucion që është shumë i besueshëm, marrin fytyrën e këtij institucioni dhe në fund fare ne japim një certifikat, një diplomë që quhet diplomë që njihet, domethënë specializohen atë, dhe specializohen. Kështu që job description nëse një punon një punëdhënës nuk ka këtë element në job description, unë mendoj që është i dështuar. Por puna në skuadër në sektorin tonë është fundament. Jonel, çfarë ndodh kur puna në grup nuk arrin të jetë efektiv, efikasitet? Ju si e drejtoni më pas? Dakor, do përpara se doja vetëm të shtoja një koment, ka shumë raste që ndodh që për shkak të mungesës kulturës së patjes së përshkrimeve të qarta të punës, kemi shumë raste në terren që mungon përshkrimi punës. Në këtë rast mënyra se si menaxhojmë
menaxheria zgjidh këtë është që nëse mungon përshkrimi punës individual, atë duhet të jeni përshkrimi punës për grupin. Do të thonë si individi mund ndoshta mund mos kesh qarta rolet e tua në kompani, por ama kur krijohet vendi, kur krijohet grupi i punës, funksioni jot në atë grup duhet të jetë i qartë. Kështu që është detyra e menaxherit të grupit punës ose të drejtuesit të grupit që të paktën pavarësisht paqartësisë që ti ke rreth rolit tënd në kompani, për atë grup punë ti duhet të jesh i qartë se si do kontribosh. Dhe për çfarë prapë të pyetja juaj? Nuk ka efektivitet puna që ju keni caktuar një grupi pune. Ku i shikni të metat? Tani, duhet përkufizuar kur nuk ka efektivitet, domethënë nuk po arrin dhe objektiva, nuk po komunikojnë, pra ka disa arsye pse mungon efektiviteti. Unë mendoj që është leadershipi. Unë mendoj që është ose pola manageriale. Është shumë e rëndësishme. Zakonisht puna në grup, vuan nga dy arsye. Vuan nga pritshmëritë jo të qarta dhe mungesa e komunikimit. Do të thënë, nëse ju do mjeti një grup punë dhe thoni ky grup punë është problematik, unë me saktësi pothuajse statistikore mund ta them që ose nuk kanë të qartë objektivat dhe pritshmëritë nga grupi, ose kanë mungesë komunikimi dhe komunikimi me njëri tjetrit ose komunikimi leadershipit me grupin. Leadershipi me grupin dhe grupi ndërmjet tyre. Do të thënë, dhe rasti më i përhapur është që ky grup ka qenë formuar në mënyrë të sforcuar. Nuk është për njëri tjetrin, si do thuash. Nuk është për njëri tjetrin, nuk është ai objektiv strategjik, nuk është real, ai objektiv që është krijuar grupi punës nuk është real. Ose pritshmëri që ka lideri nga grupi i punës është gjithashtu jo real, do të thënë ka një lloj sfazimi midis asaj që unë pres nga grupi dhe ai asaj që mjen grupi. Këtu është rëndësishme dhe mënyra se si zgjidhet stafi pastaj, kur merret një ekip, formohet një ekip. Jo, fillon aty, fillon është që nuk kryhet. Fillon janë hapa, nuk mund të pretendosh të ngresh një grup pa kaluar në fazën e parë që është seleksionimi i grupit, që bëhet në bazë CV-s, në bazë eksperiencash pune, në bazë sot madje unë po qeshja me një mikën time që e takova mbas shumë vitesh, ajo është në një organizatë shumë të madhe kanadeze, edhe po thonte sot ne i seleksionojmë kur bëjnë aplikime pune, Facebooku dhe Twitteri dhe këto rrjetet sociale janë shumë të rëndësishme. Ja më mirë se CV-ja, se aty shikon krahas formimit profesional që qoftë edhe një formim karakterial, edhe përgjithshme dhe karakteriale. Domethënë janë shumë të rëndësishme të gjitha. Në botën e medias dritan, sa përqasen këto aftësi ose këto mënyra drejtimi dhe sa e rëndësishme është komunikimi, le të themi, për të qenë dhe për të prodhuar në mënyrën tonë të sjellurit në media. Ne jemi më tepër individualist, shquemi direkt nga një ego e brëndshme. Vidhen i det. Cila shpesh e... Mire, tha dhe zënja se vim, vidhen i det dhe ka konkurencë më tash, sigurisht. Dhe ka një ego me nëmë gjithmonë për të shkuar më stipë, dhe nuk njofim punën në grupë. Sa i përket job description, shpërvuar të ketë një praktik t'il në media, por ka dështuar. Sepse të duket puna e gazetarit është, të bëhesh përfaqet në publik. Duket puna e gazetarit, po pikërisht, sepse gjithmonë ka një rendiment në fund të ditës, të cilin është produkti që ti çon në media dhe nuk është nevojshëm domosdoshmë që të bërë një job description. Dikush ta bëjë gjatë rrugës, për shembull kur mbulon fushën, le ta marrim, mbulon fushën e informacionit ose fushën sociale, nuk ka një parametër sa dhe kur. Atëherë, kjo mendoj unë. Këtu e kisha, sepse është bërë një job description i ditës. Pra, çfarë bën, ku shkon? Përshkrimi puna e një gazetari. Dhe kjo ka qenë, besoj, dështimi. Sepse job description dhe tjetë në fund të kur ti qonë atë materialin në redakcijin të ndërë, aty shifet cilësia. Unë kam punuar dhe grup, kam drejtuar dhe grup gazetarësh, dhe të këtëj pak e zënë se vim, do të marrësh vetë nga fillimi, ta kryosh nga aja për të quar të gjërë. Pra, njëse dhe nga vjetja, njëse dhe nga po, kam vizionin tim, qëpse unë e marrë në mes të rrugës është shumë e vështirë, dhe unë kam përbuar dhe kam pas vështirësitë e mia për ta menaxhuar grupin, sepse në Shqipëri nuk është se i kam fort qef rregulla, sidomos në botën e medias. Rregullat nuk janë fort. Rregullat dhe korrektësia janë. Unë grupi për një gazetar, unë e konceptoj që është përgjegjësia jote në këtë grupin e madh që ju po punoni këtu për ta nxirr, për ta sill tek ne. Domethënë, punë grupi nuk konceptoj atë detyrën që ke ti. Realisht secili që punon diku, ka një detyrë që s'është e thënë këtë domosdo grup aty. Sigurisht, por në mënyrën e funksionimit shqiptar të medias, ka një deadline. Në deadline është shumë i shpejtë. Dhe kjo e vendos në presion, në vazhdushëm gazetarin. Kështu që nuk mund të kërkosh dot një job description
korrekt, çdo gjë është ndryshe nga mënyra funksionore në biznes, është pjesë e punës dhe ndaj nuk mund të funksionojë. Më lejoni ti t'ju përmend vetëm disa avantazhe që përsëri një studim ka nxjerrë sa i takon punës në ekip dhe në grup. Do t'ju lexoj vetëm me pika, është zhurmë, ka ndërprerje nga kolegët, ka mungesë privatësie, ndonjëherë nuk do të bisedosh me askënd, të tjerët shohin vazhdimisht monitorin tuaj dhe ti nuk je privat. Zyra ka gjithnjë aroma. Njerëzit han lloj ushqimesh thuhet në këtë studim gjatorëve të ditës. Mallkimi i kufjeve, pra të gjithë mund të jenë duke përpjekur të përqendrohen në gjërat e veta dhe duket se kufjet janë një mjet i mirë për të arritur këtë gjë dhe çdo bisedë dëgjohet. Disa nga këto janë, okay, se normal. Nëse flasim për disa avantazhe, të marrësh erën e ushqimit që atë tjetrit, të dëgjosh muhabetet, vesh kufjet, punosh me kufje. Jetosh të punosh në një hapësirë ku ke 500 veta është boring thon amerikanët natyrisht. Kjo ndikon dhe në efektivitet më pas. Por në gjërat e tjera pastaj liqë njerëzit nuk kanë të drejtën luksin, jo të drejtën, nuk kanë luksin të zgjedhin aq shumë. Kështu që është një e keqe domosdoshme puna skuadrë disa herë. Të janë gjithë punë gjëra sepse gjitha ne nuk kemi gjerman. Të lutem atë të thosh. Në erën e parë kur un kam vizituar partnerët tonë gjerman në Berlin, në Bonn, ato kishin një zyrë më të madhe se kjo. Po thuajse, dhe të ndarë si shta dritani me xhama, me kshu, që të gjithë nuk piptinte absolutisht asnjë gjë, po nuk piptinte jo se ishte artificialisht, po ashtu ishte. Dhe ato ja kishin imponuar vetes atë gjë, sepse ishte gjitha i ambient. Dhe mua më duk gjëja më e tmeshme, sepse ne jemi mësuar, futemi në zyrat tona, futemi në zyrat tona dhe dalim edhe në zhurmë. Si, do më thënë, kemi gjitha variantet, si dum e bëjmë ne. Është kjo ritmi. Është, do më thënë, ne kemi këtë luks për ta bërë, sepse kemi bërë çdo gjë by chance. Nuk e kemi bërë ta fillojmë me një regull, që do fillojmë ke kjo, do shkojmë ke ajo dhe do shkojmë ke ajo, absolutisht, të gjithë. Jo, Neli, u them dhe Jeveria punon kështu, jo më ne. Ato që lexuat ju janë shumë interesante. Ato do thosha kanë dalë nga, më tepër se sa puna në grup, kanë dalë si të dhëna nga ambjendet kolektive të punës. Do thënë aty ku ju keni një sallë të madhe dhe punoni të gjithë bashkë. Të gjithë në një vend. Ndryshe nga. Kjo është ajo kultura e Google-it, domethënë që e ka rritur Google-i që ju keni një ambjend përbashkët, punoni me idenë që të stimuloni komunikimin e bashkëveprimit. Dhe sigurisht që ato janë kudo. Edhe ne kemi zyrë të veçanta dhe prapë ndjejmë dhe erën e ushqimit dhe zhurmën dhe ndërprerjet. Do thënë edhe ato janë probleme që i shef kudo në çdo lloj organizate. Por vlera e punës në grup gjithsesi nuk bie për shkak të këtyre disavantazheve. Pra është gjithmonë ajo që ndaj unë lexova dhe doja të dija që nëse këto ndikojnë sa do pak në efikasitetin e një pune në fund fare. Do ndikojnë patjetër në momentin që puna në grup ka këto fërkime dhe nuk hecën ashtu siç puna në grup duhet heci, atëherë sigurisht që duhet të jetë i dizenjuar dhe ambienti që të suportojë një punë të shëndetshme në grup. Nëse pra është sforcuar ambienti nuk e suporton një punë të shëndetshme në grup, atëherë sigurisht, nëse unë nuk jam pjesë e një ekipi, por kam një ekip që punon shumë afër meje, atëherë do bezdisem nga ai dhe detyrimisht do përpiqem të ta më njanoj atë lloj atë moment dhe iki dhe nuk punoj më dot. Dhe kështu që ulet dhe rendimenti i punës dhe kompania në tërësi vuan dhe ka ato efekte financiare. Nëse secili ka këtë lloj pakënaqësisht, sigurisht është efekt të gjithës. Edhe diçka thënë se po dalin titrat. Okej, para 3 vjetësh me punonjësit në Kosovë, më zgjashu të bëj një tip studimi. Dhe ajo që kam re ishte që është natyra jon që na do të jemi komandohemi, nëse shohim të tjerët që punojmë, komandohemi jo se na del së brendshme. Dhe unë besoj, një nga gjërat që doli që ishte si pjesë e fokus grupeve, mrapa doli që nëse unë mbi detyrën time, s'është e thënë domosdoshmërisht jam këtu. Mund të jem diku tjetër, mund të punoj prapë për grupin, nëse është e qartë çfarë pritet nga unë. Pra, qëllimi në fund të ditës është efektiviteti. Efektiviteti i grupit, i detyrës që është marrë, jo per se i jemi në grup, s'ka pse të jetë, mund të punosh në distancë, mund të punosh nga shtëpia. Është e ndryshme, s'është e përcaktuar, sepse për shembull në rastin e një gazetari, gazetari shkon në teren, gjen një kap një lajm shumë mirë e shkruan shumë bukur, varet nga kameramani. Po, edhe puna, kameramani pastaj montazhi, një zinxhir të tërë. Ju falenderoj shumë që erdhe që biseduam bashkë. Faleminderit dhe ju që na keni ndjekur, u të ndajemi këtu të nderuar të shikues, takojmë nesër.